nuk i kam besuar. Kur ndodhi ky muhabet? Nuk i kam besuar. Unë nuk i kam besuar fjalët e shokëve tu. Ke qenë aty? E shoqeve të tua. Aty? A ke qenë aty? Atëherë ec me të dëgjuar. Vazhdo dhe ec me të dëgjuar. Mos i beso Rezanës, beso mua. Rezartës, kujt Rezartës? Rozanës. A, Rozanës. E, nuk më kap dot mua. Unë kam bërë rolin e idiotes, sepse s'kam dashur të të mbroj ty. Nuk kam dashur të nxjerr zbuluar ty. Kam dashur të të besoj ty. Okej. Jo që unë nuk di të flas. Danja e di shumë mirë. Ti nuk di të pushosh. Artin e të folurit të Valbona Mëhillit. Po kam dashur të të mbroj ty, Laert Vasili. Po shumë mirë, më mbrojte. Dhe kam dashur të të falenderoj shumë. Më besove. Edhe Rozana Radi e di. Për besimin dhe për mallkimet. Por unë kam të kam mbrojtur gjithmonë. Po në rregull, faleminderit. Faleminderit shumë. Sepse kam besuar, kam dashur të të besoj. Edhe unë nga që kam besuar të kam falur. Çfarë ke falur më? Ty të kam falur. Ke falur ti mua. Për gjithë të pathënat që më ke thënë. Ato që shkruaj. Po kjo s'te ka thënë asgjë që duhet me thonë ty mo. Nuk ka zot mo. Po kjo s'te ka thënë asgjë që duhet me thonë. Po ty s'të duhet. Nuk ka zot. Ty s'te ka thënë asgjë që të meriton ti me thonë kjo vajzë. Ti që të kjo vajzë mua dhe pas gjysmë ore jam armiku jot. Kjo vajzë meriton me thonë ty. Ama të keq. S'te ka thënë gjysmë ore për tjetrin armik pas gjysmë ore. As 5%. Ama. Faleminderit. O legen. Faleminderit. Atëherë si ishte ajo si thotë Gerda ty gjysmë burrë gjysmë grua? U pel pas Kjo është grua, kjo është grua. Okej, faleminderit. Do të thënë ti je grua. Ke problem me gjinin femërore. Me gjinin femërore ke problem. Dakor, ashtu jam. Në rregull. Dhe grua nuk je se unë jam grua dhe jam super zonjë, super grua. Faleminderit. Dakor, je. Ç'të kam thënë unë si je super? Ti je, ti je kafshë. Faleminderit. Ti je kafshë. Dakor, faleminderit. Faleminderit. O Valbona, po i bën dëm vetes, Faleminderit. Valbona. Faleminderit. Daja ti mbylle. Po i bën dëm vetes. Faleminderit. Jo s'po i bën dëm vetes aspak. Mbylle. Thjesht po i tregon atij. Futi në flirt me Laertin edhe U bë 3 muaj, u bë 3 muaj. Po ti the që s'ka flirtuar. 3 muaj u bë të vet mbrapa. Dhe ti ja hodhe ja përmbyse kupën mbas 3 muaj. Se s'mi shet dot mua, s'mi ke shit dot kurrë, dënglat e tua. Nuk kam ardhur të pjeshkëroj si puna jote. Jo, jo, nuk kam ardhur. Ke pjeshkëru më keq me çunat. Nuk kam ardhur. Jo, jo, unë e kam dashur këtë, 51 vjeçar. Ti dje, ti dje, e kam dashur. U përpoqe të laje veten, ti dje, ti ke dashur vetëm me Danja në shtëpi. E ke dashur këtë bronka ai. Hajde tani, mos i thuaj atij gjithë gjërat që i ka bërë në shtëpi edhe ti ke bërë dhe ne ty boll. Me këtë për këti, për staturën, emrin i ke dashur, e ke futur vetë. Ça emri mo se je ti ajo? Laert Vasili, Laert Vasili, ça emri mo, ça emri? Atë që ke parë që 3 javë nga jashtë. Asgjë, zero, betohem zero. Jo, jo, një sekond, jo, Zero ka po veç kam parë një të lagme me ujë. Punën, edhe profesionin. E ke parë atë, Po vetëm a pas ke parë diçka. Vetëm atë. Shumë bukur. E diskutojmë. A pas ke parë diçka. E diskutojmë atë gjithë. Për punën dhe profesionin nuk ja që askujt këtu. Pas ke parë diçka. Jo, nuk du mu përfshi ajo pjesë. Nuk du mu përfshi ajo pjesë. Po du mu përfshi. Po mos t'ja maje vetes. Mos t'ja maje vetes ky kush jam. Ti e ke Ti e ke për këmbë mo. Ti ke thonë jam Rozana Radi, s'jam Laert Vasili une. Ti se për tu Ti ke thonë s'jam Laert Vasili. Edhe për këmbë vetë, ish me Eglin, në një bisedim dhe si të të brosh që të se do bëjnë atë ça do ju. E ke për tu. Ti se Egli ça do të Egli. Po jo, po jo, se s'ka marrë me treguar të. Ke brosh profesionin të. Po jo, me profesionin të. Profesionin aty. Rosalita Radi, çfarë këtu me dëgju dënglat e Çfarë ke akuzuar? Çfarë më mbron? Për gjitha gjëra, për të gjitha gjëra që ti dëgjove. Dhe ti s'm ke dëgjuar mua. Bona po gabon. Bona po gabon. Po gabon. Po ta thon shumë vet, po gabon. Ke luajtur i ke dashur vetëm emrin dhe staturën atij djalit. Vetëm emrin i ke dashuruar dhe staturën. Siç ka luajtur ai me ty. Dhe s'm keni dëgjuar. Dje dole dhe the, ne duhemi, na pëlqen njëri tjetri, vazhdojmë këtë histori jashtë. Unë kam marrë, unë Dhe kur ai të nxori jashtë loje, çfarë dhe? Kjo ka qëndru besnike me të. I te elegant, i te i pabes, i te i paburrë. Për lojën tënde si më shkuar. Për lojën tënde si më shkuar. Gjërat e mia ti nuk i di. Ti nuk e di ja bona, ti ke luajtur. O e paftyrë! O e paftyrë! Mos luaj me njerëz se kështu përfundon. Ai po të ishte burrë, kishte.